Përshëndetje të gjithve, jemi mbledhur sot këtu për një bashkëbisedim të ngrohtë me shtëpinë botuese Albas, me përfaqësuese zonjën Rita Petra. Do të kemi mundësinë të njiheni nga afër me botimin më të fundit të Albas, librin ilustrues më quaj Vaçe Zela, Unë jam kënga, një libër që shpalos aq bukur momente nga jeta e Vaçe Zelës, e shkruar mjeshtërisht nga Mikaela Minga, një libër që duhet ta bëjmë pjesë patjetër në bibliotekat tona familjare. Jam shumë e lumtur që jam në një mjedis të tillë e rrethuar me librat, siç është biblioteka juaj që keni me fat që keni një bibliotekë kaq të mirë. Jeni me fat që keni mësues të mrekullueshëm, ata që drejtojnë edhe bibliotekën, sepse aktivitetet të tilla janë me të vërtetë shumë të mira në edukimin tuaj dhe ju bëjnë atë që të dilni, atë që mësoni në klasë, të dilni edhe jashtë klasës, që pikërisht të shihni se sa vlerë ka libri. Ne në fakt këtu na mlodhi Vaçe Zela, ju me siguri jeni të lumtur jo vetëm për figurën e Vaçe Zelës, po edhe në përmuret e bibliotekës po të shikoni, ka edhe shkrimtar të tjerë që mua më ra në sy. Do të përmend apo piktor, këtu është hapur edhe ekspozita e Helidona Litit me piktor të tjerë dhe mendo të vi një ekspozit ndërkombëtare, sa bukur është që ti shohësh ato piktura. Të jartin e Helidona Litit, Faslia Liti është një poet shumë i njohur që me siguri ju i keni lexuar. Atje pash edhe një shkrimtar shumë të njohur që jeton tani në Amerikë, Gazmend Kaplanit, të cilin ne shpjavion votuese i ka votuar dy romane, poetja Lindita Arapi që jeton në Gjermani. Pra, shikoni se sa personalitete njerëz të shquar kanë nxjerr qyteti juaj dhe unë ju uroj të gjithëve që këto lloj personalitetesh t'ju japin juve frymëzim, sepse do të thotë që deri sa keni kaj shumë, do të thot edhe midis jush, ose edhe të gjithë pse jo, që të ndiqni pasionin tuaj. Ne kemi bërë një seri shumë të bukur, që është seria Më Quaj, dhe që janë disa personalitetet të njohur, figurat të njohura shqiptare që sot nuk jetojnë në, por në përmjet vetës së parë, ne kemi bërë që të flasin më tjeshtë për juve fëmijët, që juve t'i keni këto modele frymëzimi, dhe besoj i keni parë edhe në përtekstet e gjuhës, Më Quajnë Ismail Qemali, Më Quajnë, kemi disa Gjergj Kastrioti Skënderbeu, Më Quajnë Nën Tereza, Aleksandër Mojsiu, një personalitet shumë i shkuar dhe shkrimtarja e parë shqiptare, si që është Musine Kokalari. Dhe juve për shembull do të njihni edhe gra të shquara që kanë kapërcyer shumë vështirësi në fillimet e veta, se dhe juve që jeni të vegjël mundet në një erë t'i keni gjërat shumë të vështira, por asnjëherë nuk duhet të ishni dorë dhe të mendoni që gjërat e mdhaja fitohen duke lexuar libra, duke mësuar që të kundërshtojmë, të mësojmë ato argumentet që mësojmë neve në librin e gjuhës, se si të themi disa gjëra të mençura, sepse komunikimi sot është gjëja më e rëndësishme, dhe si të ndjekim pasionin tonë. Pra unë, këto janë do vetë mesazhet që doja t'ju përcilja në përmjet tyre librave, dhe që presë çfarë do pyetje që të keni, të mi bëni dhe unë do t'ju kthej përgjigje. Faleminderit. Vaçe Zela është pjesë e një kolane e cila titullohet Më Quajnë dhe që botohet nga shtëpia botuese Albas.
Para rreth 3 vjetësh, Rita Petro, e cila është përveç se botuese dhe mikesha ime e mirë, më mëftoi që të shkruaja rreth saj. Edhe në fillim e pranova, po themi ftesën me kënaqësi, por pastaj zbulova që ishte një sfidë me vete, sepse nuk është e lehtë që të shkruash për një personazh si Vaçezela. Domethënë, ajo ka qenë vërtet një këngëtare shumë popullore, shumë e famshme, por në të njëjtën kohë ka qenë edhe një njeri që nuk e kishte fort për zemër të fliste për veten e vet. Madje në disa intervista të cilat e kam parë, kishte këtë prirje për të folur gjithmonë në veten e tretë. Domethënë për t'u referuar vetes si ajo vajza që kishte lindur në Lushnjë dhe që kishte shumë dëshirë të këndonte, edhe që në një moment caktuar u shkëput nga, po themi, studimet e përgjithshme dhe u fokusua drejt këngës. Kështu që për mua ishte një përvojë shumë e veçantë, sepse nga një anë u mundova që të bëja këtë pjesën e kërkimit rreth saj për të ndërtuar biografinë, dhe nga ana tjetër u përpoqa për t'ia përshtatur atë një lexuesi i cili mund të dinte shumë gjëra ndoshta për Vaçezelën, por ndoshta nuk dinte aq shumë për periudhën në të cilën ajo ka kënduar edhe interpretuar. Dhe kështu që u bën të dyja elementet bashk, nuk e di nëse ja kam arritur këtë fjalën e fundit, do ta thoni ju, dhe sot teksa e shihja librin, më duket tamam si diçka që është tani më jashtë meje dhe që ka atë rrugën e vet, ka jetën e vet, ashtu si dhe vet personazhi. Për ne, familja e Vaçes ka qenë familja e gjyshes. Hala, mamaja e Vaçes, ka qenë gjyshja ime në një farë mënyra. Dhe kemi shkuar në shtëpinë e saj, jemi rritur bashkë me të, dhe mbaj mend që ta mama jo Vaçka e madhe, dinte të ishte një motër, një teze, një këshilluese e mrekullueshme. Do i tregoj një moment kur unë doja letërsinë dhe doja studioja për qiu letërsi, ishte një dilemë në shtëpi, vajza e saj Irma donte që unë studioja ekonomik. Edhe madje më thoshte ekonomik. Kurse Vaçka më pa në sy dhe tha, çfarë do ti të bëhesh? Dhe unë i thash, unë dua të studioj për qiu letërsi. Atë shënoje, qiu letërsi. Ishim duke bërë kërkesën në atë kohë. Dhe unë kam shënuar qiu letërsi dhe nuk jam penduar asnjëherë. Unë mbetem pa fjalë. Jo vetëm për krimtarinë tuaj, por për ato dhurat që i kemi dhënë gjithë Shqipërisë, duke i krijuar mundësinë e aftësimit të prirjeve, të shkatësive, sigurisht edhe të krijimeve të tyre. Ne jemi të gatshëm të diskutojmë për veprat letrare dhe këtu i kemi bërë një auditor që e presim dhe përcjellim vazhdimisht. Por Rita Petro, në librin e saj, po thuaj se është adhuruar në të gjitha shkollat tona. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj, nuk mund të flas tjetër për ju, sepse dua të them diçka për Vaçezelën, e cila është e njohur, ndoshta që nga lindjet e mia. Kur linda unë, më tregonte imat, që ishte mjek, në portën e spitalit ku punonte, ishte një roje që mbante një radio, se s'kishte komunikim tjetër ku të mund të dëgjoheshin. Dhe atje dëgjoheshin vetëm këngët e Vaçezelës, pasi në i bje në 1962-shin, që ishte festivali i parë i këngës ku ajo mori emër, filonin dhe flisnin në zeqarët. E di shfa të regonin, që ajo kur ishte në zënë se këtu, me mësues muzikant të cilët nuk ishin lushnjarë, por ishin punonin vullnetarisht në Lushnje, e evidentuan si personalitet të artit dhe e morën me vete në Tiranë. Por ajo kontriboj më përpara, ku do në toka bujësore, ku kishte në zeqarë të punës, ajo këndonte dhe ishlo. Ky takim ka një qëllim shumë të madh. Në një kohë që ne akuzohemi, ose shkollat akuzohen, ose brezat akuzohen, që nuk lexojnë, ose po ju humbet dëshira për librin, shikoni se çfarë të regon kjo afrimi për anë bibliotekës, të regon të kundërtën. Kjo do të thotë që nëzënësit, mësuesit janë të predispozuar
që libri të shkojë nëpër familjet. Dhe kjo ka qëllimin e dyanshëm. Faleminderit që erdhët në mënyrë kaq familjare këtu tek ne. Të vish me një qëllim të caktuar këtu, duhet ta detajosh çdo gjë që të më preki mua, na preki të gjithë neve. Pse duhet të vim këtu? Të dëgjojmë mbi të madhen Vaçezela, që është krenaria e Lushnjës, është krenaria e gjithë Shqipërisë dhe zëri i dëgjuar në botë. Patjetër që libri do të ketë sukses, sepse të matesh me të madhen Vaçezela kërkon përgatitje. Dhe miratuar nga shkrimtarja e dëgjuar Rita Petro, patjetër do të jetë një niveli të cilën neve do ta dëshmojmë kur ta lexojmë librin.